60 vjeçari Arben Galica është një prej qindra personave me aftësi të kufizuara në Shkodër që prej më shumë se një viti po përballen me pasojat e pandemisë COVID-19. Ai jeton i vetëm në një nga lagjet e qytetit dhe kjo e ka vështirësuar edhe më shumë jetën e tij në këtë periudhë të pandemisë. Puna e kësaj pandemisë me të thënë drejtën të shqit në të frikësum jena se na invalida jena pëndim në përlajme, në për televizorët gjithfar, ashtu njërës desin për ditë, me të thanë drejtën të frikësum jena se nuk është ashtu. Po të shqit që me thanë ma tepër, kja është gjana, kja realiteti, si me thanë. Jena invalida, jena jetojnë vetëm. Organizata Lëdor i ka dhuruar Arbenit një motor me bateri për personat me aftësi të kufizuara, dhe kjo ja ka lehtësuar në një farë mënyrë jetesën në këtë periudhë të vështirë të pandemisë. Si kena, po si më thonë, unë kam një motor, më kanë dhënë ta, faleminderit shumë për tyne, po me pas halle e probleme mu mi kryen tani motorit që kam unë, kudo që kam nevojë me shku, unë shkoj gjithkohë me te, nuk më nalojnë asnjë kërkim. Dhe në gjithë zyrë që shkaj, gjithë ashtë unë futim me motor. Bari Arshi është një tjetër person me aftësi të kufizuar në qytetin i Shkodrës që jeton i vetmuar. Tre vite më parë i pësoj një aksident të papritur që e lanë në një karrige me rota. Tani, me shumë vëshirësi i lëviz me një motor të lluruar nga organizata Lëdor. Por ai thotë se pandemia ja ka vëshirësuar edhe më shumë jetën, pasi është rritur kosto e jetesës, si dhe është vëshirësuar marrja shërbimeve shëndetësore për personat me aftësi të kufizuara. Se së mundi me dalë asë kërgëm, pa ma motor. Më në 105.000 kam kemin. A i vogër ashtë bëvë me a bërë gjyën prapë që të që ashtë. Së më se bërë dhe që me hangën. Për i vitësh organizata Lëdor mbështet personat me aftësi të kufizuara jo vetëm në Shkodër. Drejtuesi i saj, Kastriot Faci, thosë se në veçanti, periudha pandemisë ka ndikuar më së shumti tek personat e kësaj kategorie, një pjesë të cilëve jetojnë të vetmuar. Si gjithë njerëzit, edhe personat me aftësi ndryshe kalojnë kohë të vështira, pasiguria për të ardhmen është ajo që i godet. Edhe normalisht duke jetuar të vetëm, duke marrë çdo orë sekond informacion rreth pandemisë, automatikisht njeriu domethënë krijon një farë, akumulon një farë stresi, një farë ngarkese negative. Për vitin 2004, organizata Lëdor ka mbështetur me mjete lëvizse pjesën më të madhe të personave me aftësi të kufizuar në Shkodër. Por periudha pandemisë COVID-19, si pas ti, kanë zjerë në palë disa nevoja të veçanta për këtë kategori të njerëzve në nevoj. Në kohën e pandemisë janë shtuar shumë numri i kërkesave, sidomos për kërkesa për karrocat e tualetit apo dhe karrocat e thjeshta. Fundin e kemi shpërndar edhe maska, pikërisht për këto personat që lëvizin në qytet me motora. Dhe do të vazhdojmë ta bëjmë këtë deri sa të kemi mundësi dhe sa të ekzistojë dhe pandemia. Në Shqipëri, më shumë se 142.000 persona, ose 4.8% e popullsisë së vendit, janë me aftësi të kufizuara. Nga këto rreth 74.000 persona tashmë regjistrohen si invalid të punës. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pëllumsulo.